Eksperti kriminalistikës Servin Karamuçu zbuloi sekretin e Borës dhe Donaldit. Po, e lexuat mirë. I ftuar në Ideal, Karamuçu ndau sekretin e çiftit të famshëm që në këtë rast nuk ka të bëjë me krimin, por me një film të ri. Ai zbuloi se ka marrë një ftesë për të qenë pjesë e një filmi aksion nga Bura dhe Donaldi që do të qirohet së shpejti. Por Karamuçu tha se e kishte refuzuar ftesën. Kam përshtypjen se Bura do të përfshihet në një film tjetër që do të jetë aksion. Më thiri partneri saj, më tha profesor do na duash për skena. Refuzova të jem pjesë e filmit, një instruktor dhe këshilltar, për ca skema që të realizohen në film dhe Bora do të dihet një figurë mrekullueshme, tregoi Karamuçu. Pas suksesit të pesë serio, Bora dhe Donaldi kanë marrë tashmë seriozisht përfshirjen e tyre në kinematografi.